është kthyer në shtëpi pas 27 vitesh, pasi e ka zënë gjumi në një tren. Djali vogël kur ishte vetëm 5 vjeç po udhtonte me tren për në shtëpinë e tij, kur papritur e ka zënë gjumi. Dhe udhtimi për të kthyer tek prindrit i ka zgjatur plot 27 vjet. Dhe kjo është historia sa dramatike aq e pabesueshme 32 vjeçarit indian, Saro Munshik Khan. Në vitin 1986 ai ndodhej në një tren drejt Kalkutës. Ai kërkonte lëmosh, por rrugës e ka zënë gjumi dhe më pas u zgjua në Berhanpur, një vend krejtësisht i panjohur për të. Ai u gjet nga autoritetet asaj kohe, të cilët, në pamundësi për të gjetur prindit e tij, e dërguan në një jetimore. Ai aty është birësuar nga një familje australiane dhe ai ka marrë mbiemrin e tyre. Sot rrëfen se pavarësisht se bënte një jetë të mirë dhe në kushte optimale në familjen që e birësoi, kur nuk reshti së menduari për familjen e tij. Mbaj mend thuajse gjithçka nga dita kur humba dhe shumë gjëra nga familja ime e vërtet, thot ai. Pas 27 vitesh pritje, Saro vendosi të vihet në kërkim të familjes vet dhe duke përdorur teknologjinë, arriti të gjej vendlindjen. Për ta ndihmuar atë për gjetjen e familjes, në Facebook u krijua një faqe posaçërisht për këtë. Dhe shpejt ai gjeti kandua ishte vendlindja e tij. U kthye atje me një foto të fëmijërisë dhe pasi pyeti banorët vendas, gjeti të ëmën dhe një motër që kishte lindur para se ai të zhdukej. Historia jashtëzakonshme e tij është bërë tashmë edhe libër me titullin Rruga e gjatë për në shtëpi.